zhvendosur në qendrën kristal, pa një hapësirë të duhur, por sërish i dashur për publikun, cirku kombëtar që ndron dinjitos përballë sfidave të kohës. Edhe pse në këto ditë të vështira të cirkut, a ka nga ata që duan të përfshihen në trup dhe nga vinë? Kryesisht kanë ardhur nga studio. Duke qenë se studio është harruar dhe është lënë më jashtë, madje mund të them edhe është goditur, ka pas goxha talente, të cilët sot duhet të ishin pjesë e trupës, sot do ishin pjesë e trupës cirkut, nuk janë për interesat të vogla dhe të ulta. Tashmë janë larguar. Një rast për këtyre janë dy djem që kanë qenë pjesë e studios cirkut që sot jetojnë në Itali dhe madje kanë marrë edhe çmime dhe po bëjnë namin nëpër botë. Kanë dalë nga kjo studio, nga këto mjeshtra, kanë performuar në arenën e cirkut, por nuk u bën dot pjesë. Nëse për Blezi Balla. Po, një vajzë tjetër që sot varet në çdo ur dhe bën ato ushtrimet e veta, që është Fiona, që sigurisht që është për të respektuar dhe për dëshirën e madhe që ka vazhduar privatisht gjithë historinë e saj, duke respektuar të gjitha ata që kanë kontribuar, sepse në cirk vihet në moshë 6 vjeçë dhe derisa të bësh 17-18 që të fillosh punën, është sigurisht që ti ke marrë gjithë formimin, shkollimin, sepse studio cirkut është një shkollë. Vetë thurja apo shpërbërja që kam marrë ka sjell pasojat e veta dhe sot cirku po vuan këto pasoja. Duhet mbështetje nga të gjitha anët, nga të gjitha palët, duan politika mirë kuptuese, edhe për artistët që jo me dëshirën e tyre kanë arritur deri këtu.